Kreu i qeverisë Edi Rama mori sot në pjesë në një aktivitet të zhvilluar në kryeministri, ku priti qytetarë që zgjidhin problemet e tyre në platformën e bashkëqeverisjes. E gjithë vëmendja për ju nuk është një slogan, por fryma dhe gërma e punës së përditshme të platformës së bashkëqeverisjes. Shqipëria që duam ne.al, shkruan Rama. Në aktivitet kreu i qeverisë tha se platforma hyn mik për çdo person që ka një hadh dhe ja zgjidh brenda 10 ditëve. Ne jemi shumë të vetëdijshëm që ende nuk kemi shkëputur drejtimin në shkollë nga kthetrat e politikës. Kemi ende drejtor shkollash të paaftë, të padenjë që do të largojmë së bashku. Kemi formosur marrëveshje për të nisur punën shkollave, të drejtoreve të shkollave. Institucioni i ri për trajtimin për kalimin në nivel të tjetër të drejtoreve. Për tekën arsye se çdo njeriu japin fjalët e mira. Platforma bashkëqeverisjes nuk është kontribut personal, por sistemi shkëlqyer që ka kapërcyer epokën e vjetër të zyrave të ashtu quajtura e marrëdhënie me publikun, që s'kanë bërë asnjë 100% në punës që po bëjmë ne. Platforma të gjen mikun që të zgjidh punë, edhe për pensionet ka shumë pensionistë që për vite të tëra turturohen, nuk marrin ato që meritojnë, ndërsa me platformë për 10 ditë e keni problemin e viteve të tëra të zgjidhur. Tha Rama.